Të nderuar miq, selam aleikum. Takohemi bashkë sot si çdo javë në emisionin Logjika e Besuarit, ku do të flasim sot për hadithin. Me mua në studio është i ftuar hoxha i nderuar Mustafa Terniqi. Selam aleikum hoxh, mirë se erdhe në studio. Wa aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se u gjetëm. Hoxh, jemi në kursin e katërt besimit, pra kemi folur për katër librat e shenjt, ku më pas kemi folur veçanërisht për Kur'anin si shpalljen e fundit hynore, Kurani është shpallja e fundit hynore deri në dy gjykimit. Kemi folur për sunetin e të dërguarit si pjesë e kësaj shpallje hynore dhe sot do doja të ndaleshim tek bota e hadithit. Dhe duke qenë se do doja të dija më shumë për botën e hadithit, do doja që në fillim të bënim dhe një dallim midis sunetit profetik dhe hadithit. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'd, falenderimet dhe madhërimet tona janë vetëm për Allahun Gjelle Gjelalu, kryusin dhe furnizusin ton, salavatet janë vetëm për Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, paqe dhe shpëtimi Allahut qofshin për familjen e ndershmet profetit, për shokët e ti besnik, dhe për gjitha ta që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Po, është e vërtet, ajo që kemi përmendur dhe herë të tjera, suneti është pjesë e shpallës hynore. Por dhe hadithet e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, fjalët e tij, transmetimet e ndryshme që na tregojnë për gjithçka që vjen nga Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, edhe kjo është pjesë e sunetit faktikisht. Pra, suneti dhe hadithet ato janë bashkë, por nëse do të flasim në detaje ka një dallim. Suneti është në tërësi, pra është tradita profetike, gjithçka që na ka ardhur neve nga Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, kurse hadithi është transmetimi që vjen në një formë të caktuar që na tregon për sunetin. Pra nga ana teknike është hadithi ai që përcillet në me zinxhir transmetuesish kohë pas kohe, pra bëhet fjalë në kohët e mëparshme, transmetohet në atë lloj formë që ne nëpërmjet këtyre haditheve ne kuptojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu selam. Po ashtu hadithi në vetvete është diçka më gjithpërfshirëse, më e përgjithshme se sa suneti. Përse? Hadithi përfshin disa detaje që nuk futen ndoshta tek ajo që njihet ndryshe tradita profetike. Për shembull, te hadithet futen detajet se ka qenë një veprim i praktikueshëm dikur, pastaj ka ardhur një hadith i dytë dhe e ka shfuqizuar hadithin e parë, e ka shfuqizuar domethënë atë lloj praktike që ka qenë më përpara dhe tani nuk quhet më tradit profetike, vetëm se ky hadithi i dytë, për shembull, pejgamberi alayhi salatu selam thot, inni nehaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha. Unë ju kam pas ndaluar juve të vizitoni varret. Tani vizitojeni ato. Në një transmetim tjetër thot, sepse vizita e varreve ju kujton juve ahiretin. Shiko, hadithi na tregon që më përpara ka qenë ndaluar edhe tani e ka leju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, vetë profeti sallallahu alaihi wasallam po thotë vizitojeni varret. Tani, ajo që ka qenë më parë nuk quhet më sunet, nuk quhet më traditë profetike, është diçka e shkuar, është diçka që e fshirë, diçka që nuk ekziston më. Pra, hadithi po të shikojmë diçka më gjithpërfshirëse, futet në disa detaje që pra ne dhe shkencë më vete, çështja e hadithit është shkencë, më vete. Hadithi në të njëjtën kohë neve na jep dhe mënyrat, versionet e ndryshme të transmetuara, na jep versionet gjuhësore në të njëjtën kohë se ky sunet i përgjithshëm ka ardhur me fjalë të ndryshme. Në një hadith ka përmendur këtë fjalë, në një hadith tjetër disa sinonime të tjera, në një hadith tjetër disa sinonime të tjera. Një hadith tregon më shumë detaje, një hadith tregon më pak detaje, një hadith tregon disa detaje të cilët nuk janë të rëndësishme për sunetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, por thjesht për çështje historike. Pra hadithi është më i gjerë. Apo kemi asin asaj që quhet në shkencën usuli fikut el-am wel-khas, diçka që është e përgjithshme apo diçka që është e specifike për një vend të caktuar, për shembull. Kemi hadithe të cilat kanë ardhur për një vend të caktuar, për një kategori njerëzish të caktuar, për një kohë të caktuar.
Kemi hadithe që kanë ardhur enkas për muhaxhirët, po muhaxhirët nuk ekzistojnë më. Ka ardhur enkas për muhaxhirët ose për banorët e Medinës të asaj kohe, por nuk ekzistojnë më, që do të thotë nuk janë pjesë e sunetit profetik në tërësinë e vet, apo pjesë e shpallës hynore që duhet të ruajtur patjetër. Mirë, po hadithe transmetohet, hadithi ruhet, kurse suneti nuk ruhet. Në kuptimin, nuk është pjesë e sunetit që duhet të ruhet. Gjithsesi, hadithin nëse domethënë është vazhdon të transmetohet, sidoqë të ketë. Pra hadithi transmetohet. Edhe nëse ka qenë për mua gjithë, pra mirë, por nuk ekziston më si porosi, nuk ekziston më si detyrë, nuk ekziston më si orientim për ne. Pra nuk është më pjesë e traditës profetike. Hadithi gjithashtu është më gjithë përfshirës, ka detajet veçanta dhe në mënyrën e pranimit. Për shumë, kemi hadithet të dopta dhe hadithet të trillura, hadithet të sakta dhe të mira, hadithet të vërtetuara dhe hadithet të pavërtetuara. Ne nuk mund themi dot, kemi sunet të vërtetuar, sunet të pavërtetuar. Suneti është ai që është, ekziston, ai që në ka ardhur, ai që është përcjellur. Kurse hadithet janë të shumta, ka hadithe që na tregojnë për diçka, por nuk është e vërtetuar. Ka hadithe që na tregojnë për diçka, por është e vërtetuar dhe saktësuar. Por gjithashtu kemi dhe hadithin kutsi, i cili është pjesë e shpallës synore, pra është fjala e Zotit. Por do duhet të kuptoja pse quhet hadithi kutsi. Shiko, hadithi kutsi është çdo fjalë e përcjellur nga Allahu i Madhërisëm, ku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka leje dhe hapësirë ta shpreh me fjalët e veta, duke ruajtur thelbin e kuptimit të njëjtë. Ky është, domethënë, pse quhet hadith? Sepse ka përcjellur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me fjalët e tij dhe jo në formën siç është përcjellur Kurani. Kurani është përcjellur në një formë tjetër. Për shembull, e ka zbritur Xhibrili alayhi salam dhe me këtë përcjellje Xhibrili alayhi salam ja tregoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në formë të drejtpërdrejt nga Zoti i Madhërisëm, duke mos pasur Muhammedi alayhi salatu wasalam hapësir të vinte me fjalët e tij, edhe pse duhet të ruaj kuptimi. Jo, Kurani është ashtu si ku ka ardhur nga vetë Zoti. S'ka si ndërhyrje. Pa as ndërhyrje dhe nuk lejohet të vish me sinonimet për afërta për me treguar gjoja se kshu ka dashme thon Zoti. Jo. Kurse hadithi kuzi janë fjalë të Zotit, të cilat nuk janë të shënuara në Kur'an, por lejohet dhe ka hapësira nga Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që të vi me kuptimin e përafërt, duke ruajtur thelbin e kuptimit të paçonueshëm dhe të paqëndrueshëm. Prandaj dhe kjo është hadith, sepse e përcjell Muhamedi me fjalët e tij, kurse Kur'ani është fjalë e Zotit që erdhi te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në formë si të quash një paket e pandryshueshme dhe ashtu do të përcillet, ashtu do të shqiptohet, ashtu do të recitohet, ashtu do të këndohet dhe ashtu do të vazhdojë deri në ditën e gjykimit. Por dhe hadithet e zakonshme janë shpalli hynore, mund të themi. Por ku dallon tani një hadith i zakonshëm nga hadithi kutsi? Shiko tash, derisa tham që hadithi kutsi është fjalë që përcillet nga Zoti, por kjo fjalë mund të përcillet me sinonime duke ruajtur kuptimin. Hadithi zakonshëm janë diturie përgjithshme që Zoti ia dha Muhamedit dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me këtë dituri i jep porosi të një pasnjëshme dhe nuk është më nevojshme thotë ka thënë Zoti. Është një dituri e përgjithshme që ia dha Allahu xhelel xhelalu Muhamedit dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam sipas kohës, sipas momentit, sipas rrethanave, sipas kërkesave, sipas kategorive të njerëzve, sipas nevojës që vjen për shembull domethënë përcjell nga shpallja hyjnore porositë e tij profetike. Pra ato janë fjalë tërësisht të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që burojnë nga dituria që ia dha Zoti. Kurse hadithi kutsi është fjalë që përcillet nga Zoti. Ky është dallimi. Besoj se është e qartë. Pa, ky është dallimi me hadith kutsi. Por nëse do ndalemi tek ruajtja e hadithit, tek shkrimi i haditheve, ne kemi përmendur kur kemi folur për Kur'anin, kemi përmendur se profeti Muhammed në fillim e ka ndaluar shkrimin e haditheve njëkohësisht me shkrimin e ajeteve kuranore. Por në çfarë periudhe më vonë është shkruar hadithi? Si është shkruar hadithi? Në çfarë periudhe? Po, shikoj, fillimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është vërtet që e ka ndaluar të shënohen hadithet, të shkruhen hadithet e tij profetike, por kjo s'do të thotë që e ka vijuar këtë ndalesë gjatë gjithë jetës së vet. Jo. Fillimisht është ndaluar sepse mjetet rrethanore të asaj kohe, mjetet ku do të shkruheshin ajete kuranore ishin të pakta. Letra e butë nuk ekzistonte.
letra që mund vinte nga Kina, një letër e vrazhët, por nuk mund ta ruash, domethënë që të vinte në formën e një rrotulle të madhe dhe ti të merrshe nga kjo rrotullë e madhe çfarë duash në copa të ndryshme, në formate të ndryshme. Nuk ka qenë kjo lloj teknologjie më përpara. Andaj dhe me mjetet rrethanore të asaj kohe, në lëvozhgat e pemëve, nëse në copa letre, nëse do të kishte letër, edhe pse ishte shumë pak, domethënë, jo letra e butë, apo në lëvozhga të pemës si shtam, apo në lëkura të kafshëve, apo në rasa guri, shënoshin, gjeje gjithçka e mundur që mund të ruhej një shkrim dhe shënohej. Duke qenë se mjetet për përdorimin e shkrimit ishin të pakta, atëre po të shkruheshin dhe hadithet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ndoshta shumë kush mund t'i përzihente disa hadithe, disa fjalë profetike me Kur'anin dhe nuk do të bënte dot disa prej tyre dallimin se cila është prej Kur'anit, cila është prej, edhe do fillojnë ndërhyrje dhe problemet, domethënë duke qenë se Allahu xhelel xhelaluhu ka garantuar në formë të prerë për ruajtjen e Kur'anit, kjo është një nga ato pjesë. Kjo, po. Pastaj më vonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ka dhënë një lloj hapësire dhe tolerance që shënohen fjalët e tij. Për shembull Aliu radiallahu anhu ka pasur një sahife që quhet, një fletë ku kishte shënuar disa nga porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Atë e bën të rrotull dhe vendoste në dorezën e shpatës së tij, e mbyllte diçka aty dhe kudo që shkonte edhe mend shpatën, ai ishte gjithmonë me ta. Ta shifte kur i duheshin. Po kur i duhej Aliut radiallahu anhu, ai lexonte dhe mund edhe të çmallej me ato fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn As ka shkruar po ashtu dhe sahabët e tjerë. Pjesë e shkrimit është dhe janë dhe letra që ka dërguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sundimtarëve të kohës, mbretërve të kohës, perandorëve të kohës, me cilët ai i ftonte në Islam. Edhe kjo është pjesë e haditheve. Është pjesë e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por mbledhjen e transmetimeve të ndryshme, e haditheve të ndryshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për herë të parë është bërë në kohën e Omer ibn Abdul Azizit, halifit të njohur, i cili e mendoi mirë këtë çështje, i dha urdhër Ibn Shihab az-Zuhrit, Imam Zuhriut, siç njihet ndryshe, të mundohet të mbledh hadithet e sakta të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të ruhen në koleksione të ndryshme. Këtu do fillon puna serioze për grumbullimin e hadithit. Omer ishte një nga nipat e Omerit, Omer Abdulaziz, një nga nipat e Omerit radiallahu anhu, kurse shkrimi i haditheve dhe ruajtja e tyre në koleksionet e veçanta, siç është i Sahihu Buhariu, Sahihu Muslimit, kjo ka ardhur pak më vonë, pastaj në kohën e tabiinëve dhe pasuesve të tyre. Në kohën e tabiinëve, më njëherë brezi që përcjell vjon mbas sahabeve, ka qenë domethënë urdhri Omer ibn Abdulazizit. Pastaj në kohën e tabiinëve fillojnë koleksionet e para, pastaj më njëherë brezi që vjen pas tyre, vjen Imam Buhariu, Imam Muslimi dhe ruhen në ato koleksionet, domethënë e njohura që quhen. Vjen Imam Maliku radhiyallahu anhu, i cili, në më thonë, sapo e kalon kohën e tabiinve, në kohën e tabiinve tani, Imam Maliku shënon atë koleksionin e njohur që quhet Al-Muwatta. Muwatta ka shënuar aty jo shumë hadithe, nuk ka shumë, 1800 e sa hadithe mund të jenë gjithsej, afërsisht, shënon kryesisht hadithe të cilat flasin për dispozitat e shëriatit, për halalin dhe haramin, çfar duhet të bëjmë dhe çfar nuk duhet të bëjmë, si falet namazi, si agjerohet, si jepet zekati, si shkohet në haxh, rregullat, normat, etikën e ndryshme në dispozitat e shëriatit. Pastaj vijojnë, siç e përmendëm, Imam Buhariu, Imam Muslimi në dy sahihët e tyre, Imam Ebu Davudi në sunenin e tij, Imam Tirmidhiu në sunenin e tij, Imam Nesaiu në sunenin e tij, Imam Darimiu, Imam Ibn Majah, Musnedi, Imam Ahmedit, e plot e plot koleksionet e tjera që janë koleksionet më të njohura të hadithit. Hoxh, më fal, do të dëhet pyesja, a kemi një libër, do thoja, i cili i përfshin të gjitha hadithet profetike, të gjitha hadithet që janë transmetuar nga koha e profetit? Realisht, nëse të bëhet fjalë për koleksionet e mëparshme, në transmetimet e tyre, të cilat, domethënë, veçoria e tyre transmetimeve është përmendja e transmetimit të zinxhirit të transmetuesve përpara se të vish me tekstin e hadithit, nuk ka. Pse? Sepse shumica e tyre
i transmetonin hadithet profetike si pas nevojës edhe si pas temave që a i donët për cilëte. Për shumë, ka njërë të cilë kanë për cilur vetëm temat e akidës dhe besimit. Ka njërë të cilë kanë përmendur vetëm temat e moralit. Ka libra të cilët janë gjithë përfshirëse në tema, si që Sahih Bukhariu dhe Sahih Muslimit, ku aty ka hadithet të besimit, hadithet të dispozitave të shëriatit, hadithet të moralit, hadithet historike të jetës së profetit, sa dhe selme kështë më rralë, por nuk është gjithë përfshirëse. Përse? Sepse mendonin që nuk është, do tjetë një ngarkes dhe një rëndes për ledzuesin. Mirë po, ky ka ardhur me disa hadithe, ky ka ardhur me disa hadithe, ky ka ardhur me 7000 hadithe, 7400 e sa, ky me 5000, ky me 4000, ky me 2000 e kështu me radhë, të gjitha këto bashkohen pastaj dhe quhet kompletimi i përcjelljes dhe i transmetimit të haditheve të profetike, për profetike në tre shekuj të fatlum, në tre shekuj. Pastaj dietarët më vonë që marrin prej këtyre. Këto janë koleksionet bazë, pasë janë djetarët më vonë që vinë dhe marrin për tyre. Hoxhë, në hyret e emisionit, në pyetjen e parë, ju përmendët edhe hadithet e dobta dhe hadithet e trilluara. Shumë kush mund pyesi, dakord, hadithi është një pjesë e shpalljes synore. Si mundet që profeti Muhammed të transmetoj të ketë hadithet e dobta? Se hadithet e trilluara, e mund të kuptojmë, po hadithet e dobta... Realisht, kur themi hadithet e dobta, apo hadithet të sakta, hadithet të forta, hadithet të vërteta, hadithet të pavërteta, hadithet të trilluara, hadithet të shpikura, kjo nuk ka lidhe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk transmeton, ai është thënësi, ai është burimi i kësaj fjale. Kjo ka të bëjë me shkencën e hadithit, dhe njerëzit ndoshta kur nuk kanë njohuri rreth shkencës së hadithit, normal që dikujt prej tyre, shumë kujt prej tyre mund t'i shkojë në mendje që po si ka mundësi të flasë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me hadithe të dobta? Jo, Muhamedi nuk ka hadithe të dobta, dhe as të trilluara, dhe as të transmetuara nga dikush tjetër, ai është vetë burimi i thënies. Por quhen të dobta sepse janë të pavërtetuara. Që do të thotë? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka folur bie fjala, ka folur me 1000 thënje, 2000 thënje, 5000 thënje. Tani këta që transmetojnë këto thënje të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, a janë të vërtetuara të gjitha që vërtet këtë e ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Kur nuk vërtetohet, quhet hadith i dobët. Kur vërtetohet, quhet hadith profetik. Kjo është, më thënë, ajo ideja që ne duhet kemi parasysh. Jo se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam flet me hadithe të dobta. Po, a pas ka hadithe të dobta, do më thënë, në tërsi? Po, ka. Do më thënë, sepse hadithi dobët do thotë nuk vërtetohet, që vërtet këtë fjalë e ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, se ka kushte. Dietarët kanë vendosur kushte. Madje kanë vendosur kushte dhe për ata njerëz të cilët kanë guxuar të gënjejnë në emër të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Vjen një gënjeshtar dhe thot, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë që nuk e ka thënë atë fjalë. Mirë po, Zoti e ka ruajtur. Zoti e ka ruajtur fenë e tij, ka ruajtur Kur'anin, ka ruajtur dhe hadithet. Me çfarë i ka ruajtur? Kan vendosur kushte dietarët që fjala filane do të përfshihet, do të përmendet, do të merret, do të ruhet apo do të refuzohet. Në bazë këtyre kushteve, pak a shumë nëse mban mend kemi folur për kushtet se si është ruajtur Kurani. Po. Me të njëjtat kushte është dhe janë ruajtur dhe hadithet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Kushte shumë të forta ato të cilat kemi përmendur për ruajtjen e ajeteve kuranore. Patjetër, për ndryshe atëre do i themi që ne nuk dimë se me cilat fjalë ka folur dhe me cilat fjalë nuk ka folur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Ojë, do të kemi një shkëputje dhe do të kthehemi në pjesën e dytë për të vazhduar emisionin tonë. Të nderuar miq, do të kemi një shkëputje dhe do të kthehemi në pjesën e dytë. Kemi ende për të folur, qëndroni me ne. Të nderuar miq, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, jemi duke folur sot rreth haditheve profetike. Atëherë Hoxhë, a mund të tregoni shkaqet e trillimit të haditheve? Shkaqet, pse mund, si mund të trillohet një hadith? Shkaqet janë të shumta. Ato më kryesorat që kanë përmendur dhe janë fokusuar në ato dietarë të ndryshëm islam për gjatë shekujve të historisë islame, janë disa. Për shembull, janë hipokritët, dyftyrshit, ata njerëz të cilët realisht nuk besojnë, por jetojnë një jetë islame për interesat e tyre. Këto janë ato që quhen munafikët në terminologjinë fetare. Ata kanë shpikur, kanë gënjur, kanë trilluar në emër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për t'i ngatarruar muslimanët.
Pra, pejgamberi zëm ka folur për shumë me disa hadithe. Ky ka sajuar disa hadithe të tjera, pa disa fjalë, gjoja si kur janë hadithe, në mënyrë që njerëzit të marrin ato dhe të ngatarrohen dhe të devijojnë nga feja. Të devijojnë, domethënë nga feja. Përpjekjet e tilla kanë qenë të shumta. Mirë po është habitshme që sa herë që dikush i prej tyre mundohej të sillte hadithe të trilluara në emër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, janë zbuluar, janë diktuar më njëherë. Janë zbuluar dhe janë sulmuar në të njëjtën kohë, pra janë marrë të gjitha ato fjalë dhe janë hedhur te, janë të refuzuara totalisht. Pra janë të braktisura dhe të papranuara. Nuk janë ruetur vetëm se hadithet të cilat kanë plotësuar kushtet për cilat neve kemi folur. Shkak tjetër është për shembull besimi i dobët i disa muslimanëve për të arritur kënaqësinë dhe afrimitetin me sundimtar të ndryshëm, me sultan, me governator, me mëkëmbës, me njerëz me pushtet, me pozitë. Ai për shembull donë të afrohet tek ai dhe që të gjente një mënyrë, ai ishte për shembull duke bërë një veprim dhe ai sajon më njëherë një fjalë sikur gjoja është hadith i profetit në mënyrë që ai të kuptojë që shikoj ti duke bërë një punë të mirë që para te e ka thënë, e ka përmendur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në duke legjitimuar diçka. Duke legjitimuar diçka që nuk ka ekzistuar në mënyrë që ti bëje qefi këtij halifes për shembull, sultanit kushdo të qoftë ai, dhe unë ta afrosha dhe më tepër tek ai, të më hapej dera sultanit. Edhe këto janë zbuluar. Janë zbuluar, janë kushtet e forta të cilat janë vendosur për të mos u pranuar fjalë të tilla. Kemi njerëz të cilët e kanë bërë për të fituar parë. Për të fituar parë, lek. Ai shkonte për shembull në një xhami aty. Dhe thonte, a dini ju se si është historia e vërtet e Nuhit alaihi salam në detaje? Unë di një hadith të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që na tregon se si është e gjithë procedura e jetës, ta quash, në detaje të Nuhit alaihi salam dhe fillonte 2 orë, 3 orë duke rrëfyer, të quhen ndodhit dhe rrëfenjat në emër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për ngjarje që ka ndodhur më parë. Njerëzit zakonisht kanë interes të dëgjojnë histori, të dëgjojnë ngjarje, ndodhi, rrëfenja të ndryshme, rrëfime, dhe në fund fare nga që i pëlqente ai shumë dhe i mbajti 1 orë, 2 orë aty në një mexhlis, në një kuvend, ata nxirrshin parë nga xhepi i tyre dhe i jepnin. Ky tani vit ditën e dytë, ata i jepnin përsëri, vit ditën e tretë, ata i jepnin përsëri në mënyrë që të fitonte parë. Po, kjo është një gjë që ndodh edhe në ditët e sotme, mund të themi, apo jo. Njerëzit gënjejnë për të fituar parë. Pavarësisht ata zbuloheshin, ata demaskoheshin, ata braktiseshin. E rëndësishme është që ky për një kohë të caktuar i fitoi ca pare. Njerëz të ulët, njerëz të cilët nuk kanë, domethënë besimi i tyre është mund të jetë musliman, ndoshta mund edhe nuk mund të jetë musliman fare. Ai ka çdo që lidh me interesin. Por kategoria më rrezikshme që përmendin i Hafidh al-Iraqi, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Nawawi, vetë Hafidh Suyuti, Imam Suyuti, thot wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma bada'u. Kategoria më rrezikshme, thot Imam Suyuti, është kategoria e disa prej sufistëve, të cilët kanë përcjellur me gënjeshtra fjalë sikur gjoja janë hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me qëllimin e mirë për të marrë përblim tek Zoti. Po si ka mundësi të gënjesh me qëllimin e mirë? Pra ky s'ka pas interes për me fitu pare. Nuk ka pas interes që të fiton të kënaqësinë e një sultani. Nuk ka pas interes të sulmon të fenë dhe muslimanët që me fjalë të gënjeshtra ti bën ata të devijonin nga rruga. Jo, nuk ishte ky interesi i tij fare, as ky qëllimi. Qëllimi është se si ta bëjë një musliman të futet në rrugë të Zotit. Edhe i gënjente, trillonte, vinte me hadithe të shpikura në mënyrë që ti tërhiqte vëmendjen dhe ky të futej në rrugën e Zotit. Po pse? A nuk ishte hadithe të sakta që të mbushë mendjen një njeriu të shturur të futej në dertë të xhamis? Dhe hadithe të forta mund të themi që kanë. Hadithe të forta, pra të sakta, të vërtetuara, po. Jo, nuk donte në këtë mënyrë, por shpikte dhe rrente. Pra unë nuk gënjej në emër të profetit. Unë gënjej për profetin. Gënjej për të. Për, më thonë, për që t'i afrojë njerëzit me sunetin. Hajde merre vesh tash këtë logjike. E kanë dënuar ashpër dietarët këtë lloj rruge. Madje Imam Suyuti thot ata janë më të këqint. Njerëzit më problematik. Pse? Sepse kur ti e shikon në pamje të parë, ai nuk është munafik. Ai nuk kërkon lek për teje. Ai nuk kërkon që të rritet statusi i tij tek halifja apo të sultani apo domethënë njerëzit me pushtet. Pra në pamje të parë, ky duket për besimtarve
sikur besimtarët e tjerë e tjerë. Madje kush mund të thotë që besimtarët më i devotshëm se të tjerët. Mirë, po janë dietarët ata pastaj që i kanë thënë që ky hadith është i trilluar pse nuk plotson kushtet edhe ky. Transmetimi për cellja është në një lloj mënyre që nuk plotson kushtet, kemi folur domethënë për kushtet që kushtet e Kuranit dhe kushtet e hadithit ato janë domethënë. Pra kanë folur, këto janë pak a shumë shkaqet përse kanë ardhur trillimet e ndyshme në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por siç dihet kur Allahu i madhërisht në Kur'an thotë inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ne zbritëm përkujtimin, ne zbritëm Kur'anin pra shpallin hynore dhe ne do ta ruajmë atë, duke qenë se hadithi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është pjesë e sunetit që shpjegon Kur'anin famëlart, bashkë me Kur'anin do të ruhet dhe suneti dhe hadithet e profetit të vërteta, sipas kushteve që kanë vendosur ulemat e mëdhej në mënyrë që të diktohet, të zbulohet, të demaskohet çdo njeri i cili do të ngënjej në emër të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra kushtet janë të njëjta si për Kur'anin ashtu edhe për hadithin. Janë të njëjta. Atëherë Hoxhë, duke qenë se jemi në fund, do të ndalesha pak vetë hadithet e dobta dhe të trilluara. Duke qenë se sot kemi hadithe të dobta dhe të trilluara, a nuk mund të jetë kjo për ata cilët janë me dyshim ose nuk e di, a mund të jetë kjo një shenjë se hadithet profetike nuk janë ruajtur ashtu siç duhet, nuk janë ruajtur ashtu siç themi ne si Kurani? Shiko, vet fakti që kemi hadithe të sakta dhe të dobta, do thotë që suneti është ruajtur. Nëse ne nuk do të dinim se cila është e sakt dhe cila nuk është e sakt, cila është trilluar dhe cila nuk është trilluar, do të thotë që suneti nuk është ruajtur. Por derisa kjo kategori e fjalëve është e vërtetuar që është thënë nga Muhamedi (s.a.s.) me të njëjtat kushte që është vërtetuar fjala e Zotit Kurani, dhe kjo kategoria tjetër janë të dobta dhe të trilluara, do të thotë që nuk janë të vërtetuara, kjo është shenja e ruajtjes së sunetit. Pra, pyetja që ti bëre, ta kapi në këndvështrimin tjetër, është shenja kryesore që na tregon teknikën e cila është përdorur për të ruajtur me fjalë shpallë hyjnore e saktë. Shiko, ne përmendëm në çështjen e Kuranit me kushtet, siç është shkurtimisht kuptohet, domethënë. Atëherë, ato kushte, çfarë janë? Janë anë teknike se si praktikisht është ruajtur Kurani i pandryshuar. Me të njëjtat kushte, i është ruajtur dhe suneti, po ka dallim tash i Kurani me sunetin. Përse? Sepse Kurani, kur e këndojnë, e këndojnë 100.000 vjet për një herë. E këndojnë në namazet e tyre. Bëjnë hatme çdo 2-3 ditë, çdo një javë, çdo një muaj, kurse hadithet nuk këndohen dhe recitohen, nuk i jepet rëndësi sikur Kuranit. Dhe nga ana tjetër pasaj, fjalët profetike të Muhamedit (s.a.s.) transmetuara në hadithe të ndryshme janë të shumta. Duke qenë se janë të shumta, domethënë, është e pamundur që njeriu të mësojë të gjitha përmendësh sikur ka mësuar Kuranin. Por nga ana teknike, të gjitha ato kushte që janë vendosur për të ruajtur Kuranin, janë të njëjtat kushte që janë vendosur për hadithin. Madje fillimisht ato janë vendosur për hadithin, pastaj janë përdorur edhe për Kuranin bashkë. Të dyja bashkë janë ruajtur me të njëjtat anë teknike, mekanizma teknik për të ruajtur. Dhe vet ekzistenca hadithe të dobta dhe të trilluara do të thotë që këto nuk janë të vërtetuara, se vërteti ka thënë Muhamedi (s.a.s.). Kjo është domethënë shenja që janë ka ruajtur suneti. Pra këto të saktat është e ruajtura, të dobta dhe të trilluara dhe shpikurat janë të përjashtuarat. Kemi të saktën që arrin dallojmë dhe të trilluara dhe të shpikurat. O ju falenderoj për gjithçka që përcolli ditën e sotme. Amin edhe ju, Allahu nderoft. Të ndërruar miq, ky ishte emisioni im për ditën e sotme. Sigurisht kemi folur për hadithin profetik. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe ju le takim herën tjetër. Sigurisht do të kemi një tjetër temë për të biseduar, një tjetër temë mjaft interesante. Deri atëherë, selam aleikum.